Ben Ameta nga më thënë atje, nuk e ka suportuar asë Gens Rulli që u kryua ideja, por e ka promovuar një profesor që gjithë si në ekonomist kishim respektja zakonshëm, që ishte Baki Berberi, dhe po e lëktu. Unë nuk promovoj asë njëri, që se nuk ka blerat e ti. Ka qënë në kabinet, ka punuar, por po tem një gjë, që thotë sot Warren Buffett, ju e njëfni besoj, multimiliarderin Amerikan. A i thotë, në qëfë se ti do një partner, do shikosh për tre cilësi. A, të ketë energji, a me taj ka energji, nuk mund të e gjithka, po e ka për të keqen e ti dhe të këti popli, të ketë aftësi, por a e ka për atë pjesën që ti e di, dhe të ketë integritet. Dhe Buffett thotë, është multimiliarderi që ka numër të aftitimit në bursën amerikane 20% në vit. Thotë, qofse nuk ka integritet, a i përdor dy cilësit e tjera, energjin dhe aftësin, për të abrar një njëri, jo për të abrar të sukseshëm. Kështu që marrëdhënia e mia me Ben Ameta janë ndarë që në 98-ën. Ben Ameta nuk ka qenë më në pjesën e stafit tim politik. Unë kam qenë dherë tjetër Ministrë Ekonomie, dhe a i s'ka qenë... E keni pasën drejtor kabinetin, unë nuk të jam Ministrë Financa, e s'ka qenë me mua. Unë në 2009 kam bërë debat me Edi Rama dhe ka imponuar. Edi Rama ka kërkuar që në 2009-2013 të ri kryetari grupi parlament, kryetari Komisionit Ekonomisë. I kam thënë, unë kam bërë 4 vjetë të punë, më socialistë të tjerë që të fitojnë eksperiencë, dhe i provozoj Ben Ameta. Në mes të grupit i kam thënë, këtë djallë nuk e bëndu të atë punë dhe dhe bëhet Mimi Kodeli, dhe zgjedhu Mimi Kodeli. Kështu që Ametaj ka një humor që tregoj në zyrat e kryeministrisë, hiqe gjithmonë sigurisht që spionicias, sa një ditë nano me omon e ti, i thotë Mariza Lizën, po ditë për spionë Amerikan BMW, se du të lësh kalamet të për këmë. E mbil të. Se ka gjithmonë këtë histori, unë jam e Amerikanë, unë jam. Amerikanët nuk të mbajnë kur ti këse e shku nërbëndit tëndë. Si që do dhime? E qasë. Që që kjo Ben Ametaj nuk duhet të ishe zgjedu zvëndës kryeministë këti bëndi. A, i tha shqiptarëve që Beketi s'do marrë asë qindarkë. Beketi po i menë që 30 milion, apo jo.